Avokati Renit Koci ka shprehur shqetësimin e tij se spekulime në vend lidhur me rastin e Faton Erizit po pengojnë rikthimin e trupit të tij në Kosovë. Sipas Kocit, strisha gojore e nënës së Faton Erizit është duke kërkuar për shkak se autoritetet serbe nuk kanë mundur ta identifikojnë me saktësi trupin e tij. Në momentin kur është marrë strisha, Koci tregon se ka qenë edhe një zyrtar i lartë nga institucionet e Kosovës. Debatet janë të rëndësishme, por kur po kalojnë debatin e spekulime dhe në mosnjohje të procedurave dhe gjendja faktike, po e pengojnë edhe këtë procesin e rikthimit të trupit. Sipas arsyetimit të autoriteteve serbe, strisha gojore duhet të bëhet për shkak se me të dhënat papilare dhe të dhënat të tjera që kanë mundur me saktësi të vërtetojnë identitetin para rastit të mbërritjes së strisha, duhet të tregojë se cili ishte momenti i krijuar në Serbi. Një person kur vdes, rregullat pavarësisht të njëjta janë edhe në Kosovë. Prokuroria e emëron rastin si një hetim dhe ndërsa brenda afateve ligjore për atë person nuk i interesohet askush, apo për atë person nuk mundet askush ta identifikojë ose nuk ka mundësi ta identifikojë, merret urdhri prej gjykatës dhe prokurorisë dhe instituti i tyre urdhërohet që ta varrosë, ka thënë më tej avokati Renit Koci.